Disa muaj pasi gjykata kushtetuese shfuqizoi pjesërisht ligjin për studentët e mjekësisë, që e deturon të këta të fundit që për 5 vite pas diplomimit të mos largohen për të punuar jashtë vendit, qeveria ka reflektuar ndryshimet në ligj. Argumenti gjykatës kushtetuese se afati 5 vjetor është jo proporcional, ka bërë që qeveria të propozoi që ky afat të ulet në 3 vite. Afati është ulur edhe për studentët e vitit të 2 deri në atë të 4 nga 3 vite që parashikonte ligji më parë në 2 dhe për studentët e vitit të 5 dhe të 6 që ligji parashikonte 2 vjet punësim të detyruar brenda vendit duke ulur me 1 vit. Ndryshimet në ligjin e hedhur për konsultim zgjidhin edhe boshllokun që sipas gjykatës kushtetuese kishte ligji për studentët që shteti nuk i punëson brenda vitit pas përfundimit të studimeve. Në rastet kur punësimi nuk realizohet brenda 3 muajve për shkaqe që nuk varen nga mjeku, deri në krijimin e mundësisë për punësim në institucionet shëndetësore publike, për një periudhë deri në 9 muaj, mjekut i lindë drejta të trajtohet me 80% të pagës së mjekut të përgjithshëm në kujdesin parësor, për një periudhë jo më të gjatë se ky afat, ose të zgjedhë të punësohet në institucionet shëndetësore jo publike në vend, duke njoftuar Ministrinë përgjegjëse për shëndetësinë, si dhe duke ruajtur të drejtën për punësim prioritar brenda periudhës 9 mujore në institucionet shëndetësore publike. Ligji i ri për mjekësinë detyronte studentët e mjekësisë të lidhin kontrata me shtetin për të mos u larguar për punë jashtë vendit 5 vite nga përfundimi i studimeve. Ndryshe, do duhet t'i paguanin vitin shkollor 2300 euro viti. Ky ligj i miratuar në 21 korrik të vitit të shkuar me 71 vota pro, 23 kundër dhe asnjë abstenim u kundërshtua me protesta nga studentët dhe u rrëzua nga gjykata kushtetuese në janar. Tashmë, ndryshimet në ligj pas konsultimit publik do të kalojnë në rrugë parlamentare, në komisione e më pas në seancë plenare.